I ka bërë shumë femra që të bëhen viktima. Po je dakord se je dakord që gru, ti më marr 4 gradë pyetje më burr, çapo na bën gjithë këtë historikot? Paulin, flit mirë me mua, lutem. Po çfarë më fol ti? Shikoj, para ti fyen, ti na fyen ne si vend se thua Shqipëria është në një cep të perëndimit. Ti ke dëshirë ndoshta një sekond, ti do të kishe dëshirë që Shqipëria të ishte në qendër të botës islame. Nuk është Shqipëria e tillë, zotëri. Na vjen shumë keq. Për ty nuk ekziston Shqipëria, zotëri. Për ty ekziston perandoria otomane, ekziston otomanizmi, nuk ekziston Shqipëria si një vend perëndimor. Deklaratat tuaja si historian janë antikomtare, antishqiptare. Të lutem që ta bëjmë ta zhbëni Shqipërinë, ju doni ta zhbëni Shqipërinë. Dhe nuk është e nevojshme që të silleni ashtu dhe të bëni ato lojra me fytyrën tuaj, sepse ju tregoni për kulturën tuaj. Nëse ju do ishit vërtet për barazi gjinore, duhet të kuptoni që barazia gjinore fillon në familje. Dhe vendet e emancipuara janë të emancipuara sepse kanë lejuar gruan që të edukohet dhe të jetë aktive në tregun e punës. Nëse një familje nuk është demokratike, një shtet nuk mund të jetë demokratik. Një shoqëri e cila nuk i ka barazin gjinore nuk zhvillohet. Pse nuk mund të zhvillohet? Sepse nuk mund të zhvillojmë një shoqëri ku ka një dhunues dhe ka një viktim, ku ka një padpronar dhe ka një sklave, që është gruaja, se ju këtë po propozoni.